As always, you already know, qyre po shihet këtu. We live, edhe në orë të sahati sot me po EP-n komplet. Një exhibition që e ka bu, tamam për një projekt që duhet me u bu mirë, prej fillimit deri në fund. 5 kongë shumë kompakt me krejt sene që ka i ly publika e re, kështu që let's fucking go, man. Jam shumë e surprizuar edhe nderuar që keni ardhur fix. Së pari kemi fillu me pak muzikë prej Lindës. Ekstrem nice, shumë ndryshe, edhe ne qëllojmë me një pikpamje tjetër si dizajnera, stili asaj po na duket tepër fire, diçka që shumë pak këngëtare bëjnë këtu, na duket shumë nice dhe shumë kreative. Let's go! Sahatin e përcjelli tash e disa vite. Edhe më ka bo përshtypje se qysh një artist që ka që re, do me thonë, mu personalisht më ka bo përshtypje me ardhë me një farlloj unikaliteti edhe veçantie goxha të rrallë në periudhën kohore të cilën po jetojmë. Prej krejt që sojna ti si fotograf, qysh e sheh estetikën e sahatit? Super powerful, nice, cute, cool, Gen Z. Realizimi i videoklipit ma ka fut tepër shumë. A më pret naj bashkëpunim me pas të ardhmen? Me Sahatin, Po. of course. I can't believe my happiness losing control. Memphis, 2010, Kismet, Again Again, Kiti harrova. I can say it, but do you feel it? Edhe njëra është, nuk o kush o këtu, po... është për... Ah, për kanë. Tana Rinis, Too Good For You, edhe një e ka po me një collab tjetër. Se Tell di? me, I'm Gonna Kill You. I'm gonna kill you, po. Edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, A je fokusu në Kanada, a je fokusu në Kosovë? Asnjonën ndërkombëtarisht, kështu të dyja. Se po mënosh këtë mu establish? Barabart jam të mundu me u establish, se dhe atje kemi bo të njëjtin trip, këtu po bojmë për herë të dytë. Që a ke me knu veç anglisht, a ke me knu veç shqip, a mix? Mix, cila do që më vjen në moment, a ke këtë qatë ndjenjë me ndjekin. E qa nëse qelen tyrë këtu e jo atje, a transferohesh këtu? Me manifestoj atë sen, po më do kështë ka më që i dy. Tona. Qa small sa po menon që Njëra po, qa flos. Small që e që për thu se manifestoj qatë sen. Se për ndryshe si shdo shtë punë asë që të ish. Ne. S'pajtura, as pak për atë farë muhabeti. Qyre, Mimi jam. Rregull, ama une qa më pëlqen që është u bo momentalisht, besojna që tash, që kjo ndodh shumë pak të na, e që ndodh me u bu. Po, ama kjo Pak, thash se manifestoj. Po në rregull, se Se është happy as me këto shtë. Po jo, qyre, unë e menoj që kjo edhe që se bën nesër qaq big, pra po me ardhë qëto. Edhe mi o jep njerëzve qaq sosin që e ka marrë dikën tjetër, apo kupton? Po jo, do mos dëshmërisht me kon qëto hometown-i që je tu punu ti, apo kupton? A ki ekipe sen e prapa vetit? Kom ekipën Toronto mainly, Edhe njerë që atë? Toronto e kom ekipën si bazë. Kështu që najherë vi, najherë jom vet, po kur jom vet e kom ekipën familjare. Ja, nis me name. Po, name, name one. Për kënë, Okay, one, Again Again, two, Rinis, 3. Hajde, hajde. 2010. Qysh o ka emrin konga që e ka bo s'fundmi, që ka marrë motive tradicionale shqiptare? A vëdin që është? Çka përkon është, apo? Që kjo është konga jam favorite. Lele, diçka me do. Tepër nice, shumë pëlqen. Qësaj e ngën Sahatin edhe for real, e ngën na i ngën Sahatit kështu mu qu me lëshu kongën për qep. Po, Like having fun with your friends. Bro, bukvalisht unironically e ngoj. Jo shumë sa. Unironically e ngoj. Po thon pritis pak, pritis pak që Spotify Wrapped, Sahati është my top 5 artist që e ngoj kështu ta vë. Çka me nën, ako me muj loni me trejnë vokalin e Sahatit na i here. Po, qysh jo. Se numër 1, Luani është super prof, edhe numër 2, Lisa është super artiste. Të qka jam ka dalë an Po një moj hiq hiq Sot më resin Kun tje ko më të mpranë mirë Më mban kush pe jeti. Qa po vjen mas qësoj? Singles, collaborations me artista kosovar dhe jo kosovar. Nuk e di, unë sa graduate prej fakultetit, kështu që for the first time in my life jam e lirë. Produksion të muzikës edhe biznes. Fresh new song, live. Album? Komplet, komplet. Komplet e panjohura. Jo, alo si një gazly. Krejt gazlu me shënë. Hey. Qërma bilucëm, qërma bilucëm birë si FBI. Zemër e ki dash, një bari ke për veti, tash me kishti munda. A e ki pa, zemëra e ki pa, vetën qarë si kjeti, kur jena larë po. E ki dash, zemër e ki dash, një bari ke për veti, tash me kishti munda. A e ki pa, zemëra e ki pa, vetën qarë si kjeti, kur jena larë po t'ka. Hey, shihemi hera tjera, what's fresco, you already know.